Filimi adhurimit në që e nderuar dhe thirja e njërëzve për haqë. Pas i ka ishte bërë e përshtatshme, për tjetuar ishte populluar nga njërëz besimtar të drejt dhe në të ishte ndërtuar shtëpia e par për përkujtimin e Allahut në tokë. Nuk ishte mbetur tjetër veç se të filon të në advent, adhurimi Allahut të madhuruar dhe thirja e njërëzve për të vizituar atë. Me këtë detyrë përsëri do të ngarkohej Ibrahimi alayhi salam në mënyrë që ajo shtëpi të shërbente si shenjë për brezat e mëvonshëm për njësimin e Allahut të madhuruar dhe dorëzimin ndaj tij, sepse vetai alayhi salam, siç u përmend edhe në temat e kaluara, ishte simboli i këtij besimi. Këtë ngjarje e ka regjistruar Allahu i madhëruar në Kur'an ku thotë: Por kujto kur ne e vendosëm Ibrahimin tek vendi i shtëpisë shendë, duke urdëruar mos më shokjero asë gjë në adhurim, dhe pastroj shtëpin time për ata që bëjnë të falen, bjen në ruku dhe bëjnë seqde. Thiri njërzit për në haqë, që ata do të vinë në këmbë dhe mbideve prej të gjitha viseve të largëta që të dëshmojnë do bitë tyre dhe të përmendin emrin e Allahut në ditët të taktuar ambi kafshët të cilat a i ua ka dhuruar. Sure El Hajj, ajeti 26-29 Këto ajete të surës El Hajje cila është tituluar me emrin e këti adhurimi për shkak se disa ajete të saj flasin për të, Na tregojnë për ngjarjet që pasuan ndërtimin e Qabes, shtëpisë së parë të Allahut në tokë. Ajetet fillojnë me porosinë e Allahut të madhëruar për Ibrahimin alayhis salam për mbajtjen pastër të kësaj shtëpie pas ndërtimit të saj. Pastërtia për të cilën bëhet fjalë në ajet është mbajtja pastër e Qabes nga shirku dhe idhujtaria, siç thon Muxhahidi dhe Katade prej komentuesve të Kuranit. Allahu i mëshiroft sepse Allahu i madhëruar në Kurani ka quajtur mushrikët të ndyrë kur ka thënë mushrikët janë të ndyrë, prandaj të mos i afrohen më xhamisë së shenjtë pas këtij viti. Sura At-Tawba, ajeti 28. Ska dyshim se shirë ku është ndyrësia më e madhe që mund të ndotet me të këj vend, i cili nuk ndërtua veç se për të adhuruar Allahun e madhuruar dhe e prandaja jeti përmen më pas të vafin dhe namazin me ruku e se gjde që të mos kryhen në atë vend veç se këto adurimet të pastra të cilat nuk i kushtohen veç se Allahu të madhuruar. Kjo porosish përmendur edhe një her tjetër në kuran në surën el bakar dhe atje thuhet. Ne i porositëm Ibrahimin dhe Ismailin, pastrojnë një shtëpin time për ata që bëjnë të për ata që qëndrojnë aty për adhurim dhe për ata që bëjnë ruku dhe seqde. Surel Bakare, ajeti 125. Në këtë ajet shihet qartë se porosia për mbajtjen pastër të kësaj shtëpie nga i dujtaria i është drejtuar si Ibrahimi, të ashtu edhe Ibrahimit ashtu dhe Ismailit Alehi Meselam. Ibrahimit Alehi si ndërtu e si saj, ndërsa Ismailit Alehi si kujdestari saj. Përmendja e Ismailit alayhi salam në këtë ajet nuk ka të bëjë vetëm me të, por edhe bijtë të tij, sepse bijtë e Ismailit alayhi salam do të trashëgonin prej tij kujdestarin e kësaj shtëpie, çfarë do thotë se prej tyre kërkohej për kushtim, këmbgulje dhe vendosmëri për të mbajtur këtë amanet deri në ditën e fundit të dynjas. Njësimi Allahut të madhëruar është porosia e tij për mbar popujt që nga koha e Nuhut alayhi salam kur u shfaqi dhujtaria për herë të parë. Atëhera, që më tepër do të kërkohi për kujdestarët e qabes, sepse ajo për këtë qëllim më ndërtua, për të kundërshtuar i dhujtarin me të cilën ishin një losur njerëzit në kohën Ibrahimit a.s. dhe për qenë simboli a dhurimit a Allahot një. Ndo përgjësia e këti amaneti e shtyu Ibrahimin a.s. të lutej për bite Ismailit që Allahot të dërgoj atyre një profet nga mesi tyre, për t'ju kujtuar atyre amanetin e hershëm, fryt isë të cilës ishte profeti yn Muhammedi a.s. Disa nga komentueset e Kur'anit përfshin në përmbajtjen e kësaj porosie, sidomos në komentimin a jeti e ajetit të surës Al-Baqara, edhe pastrimin e qabes nga moralet e ulta dhe ndotësit materiale. Çfarë do thotë se Allahu i madhëruar i ndalon në këtë vend veprimet e pahishme si gënjeshtrat, shpifjet, friksimin e njerëzve e të tjerë, si dhe njollosjen e saj me gjëra të ndyta, të cilat i neveritin njerëzit dhe i largojnë ata prej saj. Ska dyshim gjithashtu se edhe këto veprime që u përmendën janë ndyrësi prit të cilave duhet pastrohet qabeja dhe ke cila shkohet për të pastruar si nga nga e besimit ashtu edhe nga nga e moralit dhe që tjetë vendi dashur i besimtarve për grumbullimin e tyre. Pastaj në vazhdim të e vihet në rejë lojë të adurimin, me të cilat do të ambushnin këtë shtëpi ku disa prej tyre kanë qenë dhe më përpara dhe disa të tjera do të lindnin të reja me ndërtimin e saj. Lojë i parë, të Tavafi është një lloj adhurimi i cili përmban rrotullimin 7 herë të Qabes, duke e filluar nga këndi që mban gurin e zi, të cilin duhet ta kesh në të majt, për të mbaruar pastaj në të njëjtin vend në mënyrë që rrotullimi të jetë i plot. Ky rrotullim shoqërohet me madhurime për Allahun dhe dua dhe prandaj profeti alayhi salam e ka quajtur atë namaz, siç thotë Ibn Abbas radhiyallahu anhu se profeti alayhi salam ka thënë: Tabathe i rreth shtëpisë Allahut është namaz, veç se Allahu i madhëruar e ka lejuar të flasësh, prandaj ai që fletë të flasë, fjalë të mira. Dhe në një transmitim tjetër t'i paksoj fjalët, e transmiton në saju, Hakimi dhe e sektëson Albani. Që do thotë, preokupohet me madhurimin e Allahut dhe dua, si që preokupohet në mazliu. Ky lloj adhurimi nuk duhet të ketë qenë para ndërtimit të Qabes, sepse ajo është ndërtesa e parë për adhurimin e Allahut të madhëruar në tokë dhe mos ekzistenca e ndonjë objekti tjetër më të hershëm se ajo, do thot mos ekzistimi i këtij adhurimi para saj. Këtë adhurim Allahu i madhëruar siç nuk e ka legjësuar para saj, nuk e ka legjësuar për asnjë objekt tjetër pas saj. Çfarë do thot të thotë se Qabeja është vend i veçantë dhe simbolika e tij nuk është si simbolika e vendeve të tjera. Lloji i dytë, namazi. Namazi është një lloj adhurimi i cili përmban përmendjen e Allahut me madhurim, lexim vargjesh të librit të Tij, dua, ruku, sejdë dhe selam. Ky lloj adhurimi është ndër adhurimet më të vjetra i cili mendohet të jetë që nga koha e Ademit alayhi salam, babai të njerëzimit. Imam el-Merwezi, një prej dietarëve të hershëm, Allahu e mëshiroft i cili ka shkruar për këtë çështje thotë, namazi ka qenë detyrë për Nuhun dhe për gjithë profetët si dhe për profetin ton alayhi salam. Allahu i madhëruar i ka përmendur profetët dhe i ka përshkruar duke thënë: Këta janë ata të cilët i begatoi Allahu prej profetëve, prej pasardhësve të Ademit, prej atyre që i mbartëm me Nuhun, prej pasardhësve të Ibrahimit dhe të Israilit dhe prej atyre që udhëzuam dhe i zgjodhëm, atyre kur ju lexoheshin vargjet e të gjithë mëshirshmit binin në sejdë dhe, dhe qanin. Shtu Allahu njofton se të gjithë profetët i përkushtoheshin namazit. E adhuronin Allahun dhe afroheshin me të tek Ai, sepse më pas thot, Pas ta erdhëm brezni që e braktisan falin e namazi dhe ndoqen epshet e veta dhe ata me padushim do të gjenë dënim të mathë. Sure, Mariem, ajeti 58-59 Në baron këtu fjale e ti, Allahu e më shiroft. Pra të gjithë profetët e Allahut edhe para ndërtimit të qabese kanë njohur namazin, ma dje në shumë argument shpërmendur edhe një namazeve të profetëve në formë dhe në kohën e kryerjes së tyre. Të Përsa i përkin gjeshmërisë në formë, me shohim edhe në këto ajete se namazet e tyre për mbanin ledzim bargjesht të librave të Allahot dhe seqde. Ndërsa te porosia lartë përmendur e Ibrahimit shohim edhe rukun, kurse në fjallet e profetit Alehi Selam shohim edhe lidhje në namaz, sepse prej ti është transmituar se ka thënë, ne profetët jemi urderuar të vendosim duar të djathë të mbitë mbajtat në namaz, e transmiton Tajalisiu ibn Hibbani dhe se këtëson Shekhalbani. Ndërsa për sa i përket ngjashmërisë në kohën e kryerjes së namazeve është transmetuar nga profeti alayhi salam se ka thënë Më ka prirë dy herë Gjibrili në namaz të kështëpia e Allahut, pasaj më tha o Muhammed. Këto janë kohët e namazeve të profetve parateje. Koha e tyre është mes këtyre dy kufive. E e transmiton e Budaudi, tirmidhiu e të tjerë dhe e sektëson shej halbani. Kështu, përderisa namazi është adhurimi hershëm dhe i kërkuar nga Allahu i madhuruar për të gjithë profetët, atëherë mbushje e shtëpisë së parë të Allahut me këtë adhurim do t'i përshtatej më shumë se çdo adhurim tjetër, qëllimi të ndërtimit të saj dhe prandaj në porosinë e Allahut të madhuruar për Ibrahimin alayhiselam, gjejmë përmendjen e këtij adhurimi. Lloji i tretë, Kurbani. Kurbani është një lloj adhurimi që përmban flijimin e një baktie për Allahun e Madhëruar si shenjë shprehjes së sakrificës së robit për Zotin e tij dhe falënderimin e tij për begatitë e dhuruara. Edhe ky lloj adhurimi ashtu si namazi është prej adhurimeve të vjetra, i cili mendohet të jetë praktikuar që nga koha e Ademit aleyhi salam. Allahu i madhuruar në lidhje me këtë qështje në kuran thot. Ledhoju njërëzve, o Muhammed, lajimin e vërtejt të dy bive të ademit, kur bën kurbanet e tyre, dhe njërit ju pranua kurse tjetërit jo. surel el Maide, ajeti 27. Ibn Abbas i radiallahu anhu në komentimin a jetit thot, njëri prej tyre ishte e bari baktisht e imta dhe bëri kurban një dashtë madh me brirë të mdhejnë dhe i bardh, kurse tjetër ishte e bujkë dhe ofroj për kurban një grumbull me drithë, Allahu i madhëruar e pranoi dashin dhe refuzoi drithin, E transmeton Ibn Abi Hatim me zinxhir të saktë. Për shkakun e refuzimit të drithit, thuhet se bujku nuk ofroja të më të mirin si që bëri bariu dhe Allahu e di më smiri. Kurbanet, me rënin e njërzimin në idhujtari, filluan të i kushtojshin idhujve, sidomos në kohën e Ibrahimit a.s. Qfar dhe thot se në atë kohë me këta adhurim nuk adhurohim Allahu i madhuruar dhe për rikëthimin e këti në origin duhe një simbolik e veçantë. Këtë simbolik nuk mund të apiton të ndo vend tjetër veç Mekës, sepse aty tashmë ishte ndërtuar shtëpia e parë për adhurimin Allahut në tokë, dhe ishte vendi ku vetë ndërtu e si saj, Ibrahimi a.s. le shemë bullin e mirë për njërzit me historin e kurbanit të ti. Kështu kjo adhurim jo vetëm do t'i përshtate i me kës, por edhe do t'a bënd atë vëndin e kurbaneve të njësuesve të Allahut, Zotit të botëve. Prandaj profeti Alehi i kushton të shumë rëndësi këti adhurimi në lidhje me qabenë, Aqësa kura i shkonte në mekë për haqë dhe umra, merte me vete kurbane për qaben, ma di edhe kur nuk shkonte do të vetë, i dërgon të me të tjerë, si që thota ishja, radiallahu anë ha. Bëja nga aleshi litset e kurbaneve të profetit Alehi Selam, dërsa profeti Alehi Selam u bënd të atyre nga një shenjë në gungë dhe u avendosta të ato lidhse në qafë, pas i dërgon të ato për të shtëpia e shenjët dhe vetë që të në Medina, e transmiton Buhariu dhe Muslimi. Loi 4. Haji Haji është vizita i qabes shtëpisë shendë dhe përmban të tre adurimet e lartë përmendura, thavafin, namazin, kurbanin dhe shton bito për kujtimin Allahut në ditë dhe në vendet e caktuara. Ky lloj adhurimi i synon këmbgulje në ndjekjen e shembullit të profetëve në besim dhe në fe, forcimin e tauhidit, përkujtimin e Allahut sipas adeteve të Ibrahimit alayhis salam, i cili u bë simboli i besimit të drejtë dhe fitimin e begative të Allahut të madhëruar dhe kënaqësinë e tij, të cilat i përmbajnë ato ditë dhe ai vend i nderuar. Haxhi si adhurim nuk ka qenë para ndërtimit të Ka'bes nga Ibrahimi alayhis salam, sepse para saj nuk ka pasur shtëpi për adhurimin e Allahut në tokë. Kështu që edhe ky lloj adhurimi ka lindur me ndërtimin e Qabes dhe për të mbetur vetëm për të, sepse haxhi siç thamë edhe për tavafin nuk është ligjësuar të kryhet veçse për Qaben e nderuar. Ajetet e lartë përmendura na tregojnë gjithashtu dhe për fillimin e haxhit si sezoni më i rëndësishëm i këtij vendi. Ato na tregojnë se si Ibrahimit alayhis salam pas ndërtimit të Qabes dhe porosive të Allahut në lidhje me përkujdesjen ndaj isaj, i erdhi urdhri i Allahut për thirrjen e njerëzve për haxh komentuesit e Kuranit si Ibn Abbas radiyallahu anhu dhe nxënësit e tij si Mujahidi, ikrime, Ibn Jubairi e të tjerë, Allahu i mëshiroft, në lidhje me këtë ajet e thon: Ibrahimi alayhis salam pasi përfundoi nga ndërtimi i shtëpisë, u ngjit në njërin nga këto vende të larta ose Mekami ti ose Kodra e Safas ose Kodra e Bukubeisë dhe thiri: O ju njerëz Zoti juaj ka bërë një shtëpi për adhurimin e ti, prandaj bëjini haxh asaj e transmeton Taberiu. Ibn Kathiri Allahu e mëshiroft në përmbledhjen e lajmeve të përcjella rreth kësaj ngjarjeje shënon. Në ato transmetime thuhet se kodrat u porulën derisa zëri i tij arriti në të gjitha anët e tokës dhe u dëgjua edhe nga ata që janë në barqjet e nënave dhe trupat e baballarëve të tyre do me thënë të gjithë njerëzit deri dhe ata që do të kryo eshin në të ardhmen. A ti ju përgjigjë zdo gjithë që e dëgjohi atë prej gurve, shtëpive, pembe dhe gjithë do kush që ja ka shkruar Allahu i madhëruar haqin deri në ditën e kiametit dhe thamë, le bejk Allahu me le të përgjigjem ty, o Allah, të përgjigjem. Pastaj, ibnu këthiri thotë, Kjo është përmbajtja e lajmeve të tyre dhe e lajmeve të shumë prej selefëve dhe Allahu i madhëruar e di më mirë realitetin e tyre. Për Allahu i madhëruar me njëherë pas ndërtimit të qabes se urdëroj Ibrahimin a.s. të ju kumton të njërzve lajmin e fillimit të haqjit të saj që ata të largohen nga adetet pavler të idujtarisë, për të lidhur me adetet e njësuesve të Allahut dhe rritet e ligjësuara prej tij, me të cilat nuk adhurohet askush veç Allahut madhëruar. Ky rit mundësoi për shekuj me radhë për hapjen e njësimit të Allahut në gadishullin arabik dhe e bëri atë të, të, të njihet si vendi i fesë e Ibrahimit alayhis salam, derisa ata ranë në shirk në kohën e Amr ibn Luhej, siç njihet nga historia për të pastruar më pas nga profeti i Islamit Muhammed alayhi salam dhe për të rikthyer edhe një herë në simbolik të njësimit të Allahut të Madhëruar, siç ishte më parë. Kjo është përmbajtja e këtyra jeteve dhe si përfundim mund themi se prej tyre përfitohet si më poshtë. 1. Qabeja është vendi zgjedhur për qenë si që të qenë simboli i adhurimit të Allahut të Madhëruar, siç e tregon porosia e Allahut të Madhëruar për Ibrahimin dhe Ismailin alayhi salam. Ruajtja e simbolikës së Qabes për adhurimin e Allahut një dhe në nënshtrimin ndaj tij është amaneti i Allahut për Ibrahimin dhe Ismailin alayhi salam, amanet të cilin e trashëguan prej tyre arabët, bitë Ismailit alayhi salam dhe së fundmi e trashëgoi ummeti i Muhamedit alayhi salam për ta mbajtur atë deri në ditën e fundit të dynjas. 3. Allahu ka porositur që ky vend të mbushet me adhurime si tavafi, namazi, kurbani dhe të vizitohet her pas here për haç, për përkujtimin e tij dhe për të prezantuar në begatitë e tij. 4. Thirrja e parë për në haxh është bërë nga Ibrahimi alayhi salam dhe thirrja ti tij ka mbritur në çdo vend dhe në çdo zemër njeriu besimtar. 5. Profetët e Allahut kanë gjashmëri jo vetëm në besim, por edhe në adhurime, sidomos ato të hershmet, si namazit e kurbani. Kjo është ngjarje e fillimit të adhurimit në Ka'be, thirrja për Hax dhe dobi të përfituara prej ajeteve, të cilat i përmendin ato, për të njohur më pas me detajet e Haxhit, kohën, rregullat dhe mirësitë që ai përmban. Materiali që sa pëndoqët u përgadit nga doktor Abdullah Naboli, lezoj tekstin, qani sulku.